Simboli i memorialit Nëna Shqipëri, të realizuar nga Krista Qërama, Muntaz Dërami dhe Shabana Dëri, por tashmë e ndërthurur me flamurin ton është logoja zyrtare të Detetorit të Shlirimit Adheut, e përzjedhur nga një konkurs ku morën pjesë 64 aplikant. Autoria fituese Jona Karkini e ftuar në studion e re të transformuar të RTS 24, ndau me shikuesit detajet dhe përjetimin. Ideja e parë ishte simboli që e përfaqëson këtë event, monumenti i Nënës Shqipëri. Kështu që aq e lehtë sa ishte ideja e parë, ishte edhe vështirë vazhdimi. Në momentin që ma komunikuan lajmin, u ndjeva shumë krenare, sepse ishte diçka që ka një përfshirje kaq të madhe, do jetë kudo. Kam patur edhe eksperiencën në një studio arkitekture ku normalisht merrem me diçka që më pëlqen edhe për atë jam formuar, por kam edhe syrin për të punën tjetër që është dizajni. Te Detetori i Çlirimit të Shqipërisë është miratuar si vit jubilar mbarkombëtar nga Këshilli i Ministrave dhe deri në fund të këtij viti, të gjitha institucionet duhet përdorin shkresa zyrtare me këtë logo. Imazhi i logos u prezantua para disa ditësh nga Drejtori i Përgjithshëm i Arkivave dhe modelet e reja për vesën fletore zyrtare mund të gjenden në faqen internet arkiva.gov.al.